Surja, El Gjathje, Mekase, 37 vargje, Bismillahirrahmanirrahim, me emre Allahut, të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit. Ha, mim, ky liber, është shpalur pre Allahut, të plot fuqishmit dhe të urtit me të vërtet Në qiej dhe në tok Ka shenja për ata që besojnë Edhe në kryimin tuaj dhe të kafshëve të shpërndara në për tok Ka shenja për besimtarët e bindur Edhe në ndërimin e natës dhe të ditës Edhe në ujnë që Allahu e zbret nga qieli Duke gjallëruar në përmjeti tokën e shkretuar Edhe në ndërimin e erërave ka shenja për njerëzit që mendojnë. Këto janë shpalljet e Allahut, të cilat ne ti tregojmë ty me tërë të vërtetën. Atëherë, në çfarë fjalësh të tjera do të besojnë ata, nëse mohojnë Allahun dhe shenjat e ti? Mier gjunaqari gënjeshtar. Ai i dëgjon shpalljet e Allahut që i lexohen e përsëri ngulmon në mendje madhsi, si kur nuk i ka dëgjuar ato, i epi lajmin për dënim të dhemshëm. E, kur mervesh diçka nga shpaljetona, a i i përqesh, për njerës të til, do të ketë dënim poshtërues. Para tyre është gjehenemi, dhe nuk do të vij nëndim as gjë nga ato që kanë fituar, apo nga ata idhuj që i kanë marë për mbrojtës në vend të Allahut. Ata i pretë, mundim i madh. Ky Kur'an është udhërrëfyes në rrugën e drejtë. Ata që nuk besojnë shpalljet e Zotit të tyre do të vuajnë një mundim të madh të dhëmshëm. Allahu është ai që ka nënshtruar për ju detin që në të, me urdhërin e tij të lundrojnë anijet për të kërkuar dhuntit e tij dhe që ju të jeni mirë njohës. A i ka vë në shërbimin tuaj, që ka gjendet në qiej dhe në tokë, të gjitha janë prej ti. Me të vërtet, në këto ka shenja për njerëzit që mendojnë. Thua ju besimtarve që ti falin ata që nuk shpresojnë në ditët e Allahut, kështu që a i të shpërblejt shdo popullë, si pas veprave të veta. Kush bën mirë, e ka për vete, e kush bën keq, e bën kundër vetes. E në fund do të ktheheni të gjithë te Zoti juaj. Ne u dham bijve të Izraelit librin, pushtetin dhe profecin. Ne i begatuam ata me gjëra të mira dhe i ngritëm mbi të gjithë popujt e tjerë të asaj kohe. Gjithashtu, ne u dham udhëzime të qarta mbi besimin, por ata u përçan. Atëherë kur u erdhi dituria, pas i patën smirë në mes tyre. Zoti ytë, me siguri do t'i gjykoj ata në ditën e kiametit për kundër shtit që patën. Dhe tani, ne të kemi vendosur ty në rrugën e drejt të fesë, andaj ndi atë dhe mos shko pas dëshirave të atyre që nuk dinë. Ata nuk mund të të mbrojnë as pak nga zemrimi i Allahut. Pa dyshim, keqë bërsit kanë për mbrojtës njëri tjetrin, kurse Allahu është mbrojtësi i atyre që i frikësohen ati e që ruhen nga gjunahet. Ky kuran është të treguesi qartë, udhërëfyes dhe mëshirë për njerëzit që kanë besim të patundur. A mos mendojnë ata që bëjnë vepra të këqija se ne do t'i bëjmë të njëjtë me ata që kanë besuar dhe që kanë bërë vepra të mira? Se jeta dhe vdekja e tyre do të jetë e njëjtë sa keq që gjykojnë ata. Allahu i krijoi qiejet dhe tokën me qëllim të plot, në mënyrë që çdo njeri të jetë i shpërblyer për atë që ka punuar e askujt Nuk do t'i bëhet pa drejtësi Mendo pak Kush përveç Allahut mund t'a u dhezoja të njeri Që dëshirat e veta i ka bërë zot A të njeri të cilin Allahu duke e njohur për të til E ka shpën në humbje Duke ja vullosur dëgjimin dhe zemrën E duke i vën perde para syve të ti A nuk pëmer një vesh Ata ta thonë, nuk ka tjetër veç jetës e kësaj bote, vdesim e jetojmë dhe vetëm koha në shkateronë. Ata nuk kanë kur farë di e nije për këtë, ata vetëm ha mendësojnë ashtu. Kur atyre u ledzohen shpalje tonat të qarta, argumenti i tyre i vetëm është, rinjall të pare tanë nëse thoni të vërtetën. Thua ju, Allahu ju a je pjetën, pas ju bën të vdisni, e mandej do t'ju të bojë në ditën e kiametit, e për këtë nuk ka kur farë dyshimi, por shumica e njerëzve nuk e din. I Allahut është pushteti i qijeve dhe i tokës, e kur të arri ora e kiametit, atë ditë më huesit do të humbasin. A her të herë të gjithë popujt do t'i shohë shtë gjungë zuar popull do të thiret në librin e vetë e do të thuhet Sot do të shpërbleheni për atë që keni bërë Ky është libri ynë që do t'ju të regoj të vërtetën Ne i kemi urdhëruar e që të shkryuajnë të gjitha që keni bërë Përsa u përket atyre që kanë besuar dhe kanë bërë veprat të mira, ata do t'i pranoj zoti i tyre në mëshirën e vetë. Kjo është fitorja e lavdishme. Ndërsa mohuesve do t'u thuhet, val, a nuk ju janë lezuar shpaljet e mia, por ju shfaqet me ndje madhësi dhe u bët njërës të këshin, dhe kur juve ju thuhej, Premtimi i Allahut është i vërtet, ora e kiametit, pa dyshim që do të vi, ju thoshit. Ne nuk e dim që është ora e kiametit, ne mendojmë se është vetëm një hamendje, prandaj nuk jemi të bindur. Natyrisht, atyre do t'u dalin në shesh të këqijat që kanë bërë, e do t'u bjerë kokës a jo me të cilën ta leshinë. Pastaj do të thuhet Ne sot Po ju braktisim në hares Ashtu si që keni haruar ju Takimin e kësaj dite Dhe në qëndrimi juaj është zjari Dhe për ju Nuk ka kur farë ndihmësi Ky dënim Ju erdi nga që i përqeshnit Shpaljet e Allahut Dhe u mashtruat nga jeta e kësaj bote Atë ditë ata nuk do të nxirren nga zjarri e nuk do të pranohet prej tyre asnjë arsyetim. Falënderimi i përket vetëm Allahut, Zotit të qiejve dhe Zotit të tokës, Zotit të gjithësisë. Ati i përket e tërë madhështia në qiej dhe në tokë. Ai është i plot fuqishëm dhe i urëj